Gjërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Mire, atere kjo ordna do shkojmë me njerë në drejtim, si kuptove. Alfa Boza për kilo duni, para qitu. Alfa Boza, jemi në lokacionin në fshatin në Vogë, bëhet fjallë për domtim prone, domtim vjedhje, mirë për asë që është domtim prone, mundësisht dërgore një sitin e forenzikës në këtë lokacion. Kemi orë këtu në vendin e ngjarjes në fshatin Navok, kemi kontaktuar me qytetarin viktimën dhe po shihet se është dëmtim prone dhe kemi kërkuar nga Alfa Boza që të vinë në ngjarjes në nisiti i forenzikës. Forenzika ka qenë në vendin e ngjarjes, e ka bo shqiqime dhe fotografimin e vendin e ngjarjes dhe ka bo matje të saj dritarës tu ku është dëmtu. Dhe kështu që rasti i vazhdon matrytia, pratimet matrytiesh me rastin e kemi inicuar dhe do të punohet për këtë rast. Tash jemi në drejtim të stacionit Alfa. Rastin e kemi iniciu në vend gjarës, ka qenë edhe një siti krim teknikës, i ka bërë të gjitha shqiqimi dhe fotografimin e vendin gjarës. Rasti është iniciu dhe është kompletu, tash do të shkojmë në drejtim të stacionit Alfa. Rastin për hetimet matutjeshme do t'ja dërgojmë stacionit e tuesis së stacionit Alfa.